Shikues të radio televizionit të UTA, ja ku rikthehemi në studio, tashmë jemi në pjesën e dytë të emisionit të mëngjesit, të gjithëve atyre që sapo janë zgjuar, i themi mirë mëngjes dhe i urojmë një ditë të mbarë, ndërsa ne tashmë do të vijojmë me temën dhe të ftuarin e ditës. Shkolla për arsimin fillor të muzikës dhe baletit Ulqen organizon koncert me rastin e 28 vjetorit të shkollës për arsimin fillor të muzikës dhe baletit të Ulqenit. E ftuar këtë mëngjes është me neve profesoresha e violinës Aksa Murati. Mirëmëngjesi dhe faleminderit që pranove ftesën të jesh këtu me neve sot. Mirëmëngjesi dhe faleminderit për ftesën. Do na flasësh pak për koncertin që këto ditë do të mbahet me sonte veçanërisht. Atëherë, në fund të vitit shkollor, Shkolla Muzikës gjithmonë organizon koncertin tradicional. Mirë po, këtë vit kemi vendosur që të organizojmë dy koncerta, duke marrë parasysh se kemi një numër të madh të nxënësve të cilët do të marrin pjesë. Koncerti i parë do të mbahet sonte, me fillim në ora 20 në Galerinë e Qendrës për Kulturë, dhe mbrëmja është e përkushtuar muzikës dhomës. Muzikës do të marrë pjesë edhe baleti, do të marrë pjesë kori, do të marrë pjesë klapa, si dhe dy orkestra. Sa jeni pregaditur? Po, atëherë, pregaditjet kanë shku gjatë gjithë vitit, mirë po, duke marrë parasysh se mes pjesë marsve ka një numër të madh të garuesve, atëherë mund të themi që jemi të pregaditur dhe shpresojmë që do të kemi një koncert shumë të bukur. Cilat klasa do të paraqiten dhe me çfarë do të paraqiten në këtë mbrëmje? Atëherë, sonte do të marrin pjesë nxënësit prej klasës 4 deri në klasën e 9 dhe instrumentat të cilat do të paraqiten janë general të gjithë instrumentat të cilat i kemi në shkollën e muzikës, duke marrë pjesë do të marr pjesë edhe duke marr parasysh se do të marr pjesë edhe orkestri edhe ansamblet e muzikës dhomës do të jenë, domethënë, të pranishëm të gjithë instrumentat. Dua të dal tash pak edhe tek garat, e dim që keni pas gara të shumta dhe në vende të ndryshme. Si ja keni dalë dhe sa keni arritur që t'i përgatitni këto nxënësa? Atëherë, nxënësit e shkollës së muzikës këtë vit kanë pas rezultate të jashtëzakonshme. Gjithsej, nga shkolla e muzikës kanë marrë pjesë 43 nxënës, do të thotë 24 solista, 7 ansamble dhe orkestri, të cilët janë shpërblyer me 65 çmime, prej cilave 35 çmime të para, 22 çmime të dyta dhe 8 çmime të treta. Nxënësit kanë marrë pjesë në gara të ndryshme, si live, po ashtu edhe online, dhe kanë marrë pjesë në 13 vende të ndryshme. Sa janë nxënësit e posaçërisht fëmijët e Ulqinit të interesuar për shkollën e muzikës edhe për instrumenta dhe për cilat më tepër? Atëherë, interesimi i nxënësve rritet prej vitit në vit dhe jemi shumë të lumtur që shkolla po shënon një numër relativisht të madh të nxënësve. Këtë vit kemi edhe instrumentin e ri, instrumentin e violoncellos, dhe jam shumë e lumtur që nxënësit kanë treguar interesim të madh për këtë instrument. Po ashtu interesimet vijojnë edhe për instrumentin, për gjithë secilin instrument, ashtu që besojmë që do t'ja dalim dhe ata të pëlqejnë një lloj instrumentin e violoncellos edhe instrumente të tjera. Mbrëmja sotme që do t'i kushtohet 28 vjetorit të shkollës për arsimin fillor dhe muzikës e baletit, e keni quajtur muzika a dhomës. Sa është e njohur kjo këtu në Ulqen tek ne? Atëherë, muzika a dhomës është disiplinë ku marrin pjesë instrumentet të ndryshëm, duke filluar pik 2 e me tepër. Në Ulqen, muzika dhomës është e njohur duke marrë parasysh se ka pas koncerta të këtij lloji. Mirë po, ne në shkollë nuk kemi pas rendi të organizuar një koncert i cili ishte i përkushtuar vetëm muzikës dhomës. Dhe duke marrë parasysh që kemi pas 7 ansamble në garat, besoj që do t'ja kalojnë publika shumë bukur. Shpresojmë dhe ne dhe ju urojmë që çdo gjë të ju shkojë ashtu siç e keni planifikuar dhe ju. Organizoni çdo herë koncerte të ndryshme, sa është e vështirë për përzgjedhjen e repertuarit? Atë organizimi i koncerteve për ne në shkollë është një kënaqësi, si për ne ashtu edhe për nxënësit, duke marrë parasysh se sa herë që i thonë që do të marrin pjesë të koncert, ajo i nxit që të ushtrojnë më tepër dhe të përgatisin programin më mirë. Programi përshtatet
nxënësve të thotë klasën të cilën ato shkojnë dhe mundohemi që të jetë një program atraktiv edhe për ta edhe për publikun. Ato ndjejnë veten e kohës së fundit të përgatitur dhe janë gati për të dalë në skenë sonte? Matje për sakor. Shpresojnë që ti shkoj gjithçka në rregull. Më trego pak për regjistrimet. Atje regjistrimet për këtë vit shkollor janë mbyllur. Mirë po shpresojmë që do të hapet edhe afati i dytë në shtator, por gjithsesi publiku do të jetë i njoftuar nëse hapet dhe nëse ka dikush dëshirë që të vijë prapë. Shpresojmë që do të ketë afatin e dytë. Po për nga mosha, si është për regjistrimet? Atëherë regjistrimet fillojnë për klasës parë, dhe më thonë, si nëse regjistrohet në klasën e pashkollë fillore, ka mundësi të regjistrohet edhe të ne, mirë po me instrumente fillohet për klasës dytë, kurse në balet mund të regjistrohen për klasës 4, ndërsa në solo këndim për klasës 7. Mbrëmja sotme, a do të ketë kod veshje? Ja, nuk do të ketë kod veshje, do të jetë e lirë, për nxënësit tanë normal dihet e kajnë parasysh, duke marë parasysh se kanë marë pjesë edhe ma heret, e kajnë parasysh se cili është kod veshje për koncerte, por nuk është rapsisht diçka e caktuar. Kjo mbrëmja do të jetë me ftesa, apo do të jenë e lirë për të gjithë ato të qytetarë që i pëlqen kjo lojnë muzike të jenë prezent? Do t'jetë e lirë dhe shfrytëzoj rastin që t'iftoj të gjithë sonte, t'jen pjesë e koncertit dhe të shijojnë këtë koncert së bashku me ne. Aksa, unë të falenderoj dhe nuk dua që të marrë kohë më tepër, sepse e dim që je profesoresh dhe ndoshta dhe të presin nxënësit. Unë të falenderoj pa mas që me zgjodhe kohën këtë mëngjes të jesh këtu me neve dhe të flasësh pak të na tregosh se si do të jetë pikat e mbrëmjes së sot. Me ju urojmë që t'ju shkoj gjithçka ashtu se që keni planifikuar ju. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe ju.